Miq të emisionit për Tetra Ditës, sot jemi në zonën e Mokrës dhe pikërisht në fshatin Slabinj. Në këtë fshat është një person i cili është tepër i veçantë. Gjithë jetën e tij ja ka kushtuar këtij fshati, ku ka punuar si agronom, ish kryetar komune, ish drejtor shkolle dhe sot punon si kameraman. Po kush është ky personazh kaq i veçantë? Në zonë të njohur njeriu universal. Faleminderit. Sa përshëndes, si je? Si kalove? Rrofsh, faleminderit. Jo si jeni? Mirë. Gëzohem që të takoj një personazh kaq të veçantë dhe kaq të përkushtuar për fshatin e vet. Faleminderit për vlerësimin, faleminderit për respektin. Në zonë ju jeni personi universal. Faleminderit. Po kush është Zoti Fuad? Tani, unë quhem Fuad, mbi emrin Fero, lindur dhe banor i këtij fshati. Kam lindur më 20 dhjetor të vitit 1961 dhe mbas 2 ditësh unë festoj 64 vjetorin. Dhe për një vit mbyllet dhe karriera ime e punës. 64 vjet që jetoni dhe punoni në këtë fshat. Në këtë fshat dhe i gjithanshëm për gjitha gjërat, si me punën e shtetit, ashtu edhe me punën familjare dhe me punën e bujqësisë. Dhe me gjitha çdo lloj pune që më ka dalë para, kam qenë i gatshëm ti bëj. Çfarë ka studiuar Fuadi? Mbas arsimit të 8 vjeçare të asaj kohe, vazhdova arsimin e mesëm bujqësor, 4 vjet në shkollën e mesme bujqësore në Proptisht. Po të kujtojmë kohën, arsimi i mesëm bujqësor i asaj kohe ka qenë pothuajse në parametrat e arsimit të lartë sot bujqësor, pasi atëherë kërkesat ishin shumë të lartë. Ajo shkollë ne na bëri dhe të zgjuar dhe të ditur, edhe na sprovoi, pasi në rrugën e bënim këtu çdo ditë më këmbë dhe ktheheshim çdo ditë më këmbë, pra nga Slabinja në Proptisht dhe nga Proptishti në Slabinj. Sa kohë ju merrte kjo rrugë që shkoshit në këmbë, ktheheshit? Një orë do shkonje, një orë do vije. Plus angazhimit aty në shkollë, plus angazhimit të shkollës që ne me që kishim atë profil, na angazhoni edhe në punë në praktikat dhe kishte raste që punonim deri në orën 4 në ish kooperativën bujqësore, pra për të bërë detyrimin dhe programin kësaj shkolle. Si mbaruat studimet? Çfarë bëri Fuadi? Si mbarova studimet në atë kohë, pra ishte ligji i tillë që duhet të bëje një vit stazh, pastaj duhet të shkoje në shkollë lartë. Dhe që dëshira ime faktikisht ishte që unë të vazhdoj agronomin e lartë, por unë nuk e vazhdoj agronomin e lartë, pasi në atë kohë ishte kërkesa e vendit për arsim për mësues. Dhe mbas një vit stazhi që bëra në ish kooperativën bujqësore Slabinj, shkolla, pra komiteti ekzekutiv i asaj kohe, pra më dha të drejtën e studimit për të vazhduar për mësues gjuri letërsi pranë Universitetit Aleksandër Xhovani në Elbasan. Si vazhdoi jeta juaj? Më pas si mbarova Universitetin Aleksandër Xhovani në Elbasan, se ta përmburja me nota shumë të mira, kalova në arsim pra dhe fillimisht u emërova mësues dhe më pas drejtor në ish shkollën e mesme të bashkuar Velçan, pra në vitin 1986, 1990, pra deri. Sa vjeç ishit atëherë? Po atëherë isha llogarit 61 dhe 90, rreth 29 vjet. Ju këtu në zonë njiheni edhe si agronom. Tani flasim, me thënë të drejtën, agronom i mesëm, por kuptohet me njohuri të plota dhe në shembjen e sistemit komunist nevoja për këtë fushë ishte shumë e madhe, pasi njerëzit ishin një udhëkyç, të vazhdonin apo mos vazhdonin pra për çështjen e bujqësisë. Dhe unë u angazhova, jam angazhuar pra me, edhe duke dhënë atë përvojën time si fermer, sepse edhe vetë kam ngritur, kam krijuar ato, kam bërë premtarinë, aktivizoheshe çdo ditë në punët e bujqësisë, nuk i ndashe punës së bujqësisë, krahas punës që bëje në arsim, edhe punës atje. Dhe për t'ju dhënë vjesha në shërbime edhe të fermerëve të fshatit Slabinj, qoftë me dhënje mendimi, qoftë në piketimin e pemtoreve, qoftë edhe në luftimin e dëmtuesve apo në punë të ndryshme që ata kishin nevojë për t'i ndihmuar. Ju nuk jeni vetëm për fshatin Slabinj, po mund të themi që emri juaj dëgohet në gjithë zonën e Mokrës. Sa e vështirë ka qenë për ju për të mbajtur gjithë këtë peshë për sa i përket pjesës së agronomisë? Më shumë më shtynte ajo, ndoshta dëshira e madhe që unë kisha dëshirë që të ndihmoja njerëzit që kishin nevojë. Të kujdo qofshin, qoftë të fshatit Slabinj apo të fshatet të tjerë, lidhur me këtë, pasi flasim për një periudhë
të largët, pra, që nevoja ishte urgjente dhe arria dhe asisa që siguroja edhe medikamente që merrja në për farmacit bujqësore dhe u shpërndajja u aibja fermerëve për të shërbyer pra pemtarisë apo atyre bimëve bujqësore në për parcelat. Biles punoja, shkoja edhe vetë, kështë raste që vija edhe vetë bëja spërkatje, punoja në pisku të vapët apo deri vonë në pompën në Kurris. E shkoje ke fermeri dhe u bëja spërkatje? Dhe u bëja spërkatje, konsultosha, nuk mund të më hyri në shpirt, më hyri në gjak kjo gjë dhe detyrimisht u vranë shërbim të tyre. Kjo ka bërë që edhe ju të fitonit një mandat si kryetar komune? Pikërisht, kjo punë që kam bërë, pothuajse në të gjithë zonën pra që kam ndihmuar, pikërisht edhe ajo puna tjetër që bëja jashtë kësaj pra, që punoja si kameraman me kamerë shërbeja pra në për sebepe, në për dasmat, në për gëzime pra, dhe kjo njohje, pikërisht pra, kjo bëri që unë të fitoj popularitetin tek njerëzit, dhe përfundimisht domethënë ja gjykuam të arsyeshme që ata mua të më votonin për të marrë drejtimin e komunës Proptisht dhe mandati im ka qenë nga maj vitit 2011 deri në vitin 2015. Pra, drejtor shkolle, po. Agronom që shkoje dhe punoje dhe i ndihmoje fermerët me pompën kraj spërkatëse. Po. Kameraman. Po. Në kameraman shkojnë në për këto dasma në për... Në të gjitha sebepes kishin të dasma, glostira e drejt, të gjitha domethënë. Komplet isha i gatshëm. Dhe këtu, pastaj, i gjithë komuniteti arrite që ti fitove besueshmëri. U bët kryetar komune, sepse fituat një simpati të madhe të zonës, si agronom, si më the, si drejtor shkolle, edhe si argat, me forcën e krau që ti bëje. Sa e vështirë ishte që ti të drejtoje këtë komunë për 4 vite? Duke qenë angazhuar me këtë dhe me problematikën që kishte vendi, sepse i vojnë edhe me kurrizin tim, ashtu si gjithë fermerët apo si gjithë banorët e ish komunës Proptisht, unë i propozuar nga forca politike, dola me një program dhe programi im u bazua mbi bazën e asaj ku kishte nevojshme që të ndërhyshe, sepse nuk po diskutoshe më për asfalte për qera, po diskutoshe një spaj për zgjidhjen e padrejësive që u ishin bërë banorëve, qoftë trajtimin me asistenca, qoftë bllokimin e rrugëve, bllokimin e kanaleve ujitëse, dhe njerëzit ndodheshin në një dilemë që të rrimë apo mos rrimë, apo të ikim apo mos ikim nga komuniteti. Dhe premtimi im i parë që u dhash banorëve ishte që nuk do lë parcelë pa hapur rrugët të arave, flas për tokat bujqësore, që të shkojë autokombanja, të shkojë dhe ujtë e vaditjes siç ka shkuar në kohën e sistemit komunist. Sa e mbajtën këtë premtim? Dhe këtë premtim pothuajse e realizova pothuajse në të gjitha fshatra, se kisha 14 fshatra në Kurris. 14 fshatra? 14 fshatra në Kurris dhe 40 ditë nga mbas marrjes së mandatit, duke marrë vendimet, kuptohet me vendim të këshillit dhe duke miratuar nga prefekti, sepse ishte një punë e vështirë, pasi që të bëjë me mentalitetin e tokës, që bërë me njerëz që domethënë ishte mësuar që ta mbanin zaptuar qoftë nuk lejoni që të kalohesh në rruga. Unë kam ndendur 40 ditë për mos më shumë para fadromës në pisku të Vapës, pra, dhe nuk kemi lënë rrugë dhe parcelë pa lidhur me domethënë pa e hapur dhe pa shkuar ujë pra aty ku shkonte në kohën e sistemit komunist. Ai titulli kryetar komune, si quhej për ty, se emri erdhi kryetari? Për mua ishte një vlerësim që unë, dhe kur më thosh kryetar, mua më ishte shumë zor. Do të thonë që thosha që unë jam që kam një stres kaq të lartë. Dhe gjithë synimi im ishte kjo, që unë të realizonja atë çka kishte premtuar. Dhe nuk asnjëherë kur nuk arrita që ta quaj veten kryetar veten time, pasi unë kam qenë me çdo shtëpi i thjeshtë me njerëzit dhe dera ime e zyrës atje ka qenë hapur në çdo kohë për gjithë njerëzit dhe për gjitha ankesat. Dhe puna e parë që bëra, çova edhe zhduka diskriminimin që ishte bërë në atë kohë për çështjen e bindjeve politike, pra që shumë familje pra vetëm për çështje politike diskriminoheshin për shpërndarjen e asistencës. Pra. Nuk arrita kur asnjëherë të bëja luftë politike, pra se u bëra kryetar dhe të luftoja, por administratën që unë kisha pothuajse pjesë më madhe ata që unë i pata kundërshtar në fushatë dhe unë i mbajta aty. Por me kushtin që ata të bënin punën dhe vërtet nuk jam pishman, sepse ata u vulën në shërbim dhe pothuajse pjesa e madhe e tyre mësuan
se çfarë detyre kishin në atë administratë. Pra, kishin pasur dhe çfarë detyre duhet bënin në shërbimin e komunitetit. Programi juaj kur kandiduat për kryetar komune ishte i pari që të bëje gjitha ara do i lidhje me rrugë që shkon të mjeti. Po. Pjesë tjetër, çfarë kishte programit? Në program kishte problematikat e tjera, jo për çështjen e ujit të pishëm, menaxhimin e ujrave natyrore, pra ngritjen e çesmave në viset ku shkonte blegtoria, sepse unë i dinja hallë dhe shqetësime që më ngrihen njerëzit. Komandova komunën 2 vjet, domethënë kur ishte pushtet tjetër dhe 2 vjet pushtet tjetër, sepse A ke pas 2 ndrimin e pushteteve? Po, ndrimin e pushteteve dhe gjithmonë domethënë me projekte kuptohet, duke bërë projektet, duke angazhuar administratën pra, po kam dërguar tëra ministrive ande dhe një pjesë u realizuan, një pjesë nuk u realizuan. Për shembull, projekti më madhor që realizohen ishte shkolla e mesme e bashkuar e fshatit Rodokal, e cila sot s'ma me mira të ketë shkollë të tillë në tërë zonën pra, që u bërë në atë kohë. Falë vetëm kërkesës time dhe bashkë administratës time për krajin e komunitetit dhe arritëm të realizuar një të tillë. U ngrita qendra shëndetësore në shumë fshatra duke drejtuar fondacioneve dhe shoqata gjysmëhëna e Kuqe dhe bëra 4 qendra shëndetësore në Vërri, në Slatinë, në Zallë Torrës dhe në Omish. I kishe si detyrim këto gjatë gjithë jetës që ti bëre, sepse ti punoshe fermer me pompën krah, u lidhe fshatarve rrugët e arave. Dhe kur isha kryetar, pra, po pra punës familjare nuk i ndava dhe punës dhe shërbimit. Pasi sa vija, ndërroja rroba dhe direkt në fshija në parcelë. Më vite dhe zorë kur më shkojnë njerëzit. Edhe kur ishe kryetar komune shkoj me pompën krah përkatje? Jo tek njerëzit, po pronët e mia po. Të gjitha tokat e mia po i punoj. Pra, gjithë ato që ti kalove gjatë gjithë jetës tënde, vuajtjen që bëshin banorët, ku shkoshin për arë që s'kishin rrugë, ku bëre kryetar, ja realizove. Po. Ëndra jote që ti ishe mësues, drejtor shkolle, bëre shkollën? Po. Atje në ndërhyrja e rekonstruksionet të shkollave, të qendrave shëndetësore, do thënë të lirimit të ndryqimeve rrugore, pra bëra ndryqime rrugore qoftë në fshatin tim, qoftë në Vërri dhe në fshatat tjerë, pra në ndryqime, ati ku dushe, do më ishin gjërat më emergjente. Pasi për rrugët që ishte rruga kryesore ta zëmarrim nga Goliku deri në daljes Labinjis, pra, ato nuk ishin në varësi të komunave, sepse komunat aq fonde kishin, por ishin në varësi të qarkut. Sa banor kishte komuna juaj? Në atë kohë komuna kishte 8.000 banorë, mbi 8.000 banorë, dhe të cilët pra, e shprehën vullnetin e tyre pra, për të qenë kryetar komune, rreth 5.000 nga ata. Nga 8.000 banorë, 5.000, more 5.000 vota. Rreth 5.000 vota i kam marrun në... Pas ka fitur 90%. Normalisht jeta vazhdon, ti profesionin tënd nuk e shkëpute, as si kameraman, edhe si agronom, vazhdoje edhe sot e kësaj dite. Si kameraman më vite, jo se zënë të punoj, po më vite zorë të vinja të punoj si kameraman dhe angazhova djalin. Por me të bërë dorëzimi i komunës, atëherë yra prapa asaj pune. Ti krahasohesh me një ndër kryetarët e bashkive që janë në Londër, që kryetarët e bashkive në Londër udhtojnë me autobus, me urban, me bicikletë. Jo si këta tanët këtu që marrin eskorta, lëvizin me bodyguard. Unë si makinë, atëherë kam pasur fillimisht kur s'kisha makinë, ikja në këmbë. Ose kisha një motor, dhe të vinja me motor në përfshatrat. Fillimisht fare. Kryetar komune që ikje me motor? Po, ikja se do të vinja. Më pastaj blem një makinë, një bezë shu. Që të edhiq, edhe me të e mbylla. Me atë, nuk më ras makinë të ngreu ras, ose kisha mundësit, por nuk më. Drejt me thënë të drejtë nuk duhet të shtregoj atë se kush jam, po me vite shumë keq. Kur njerëzit shikoja që kishin probleme të tyre se u shkelja dhe kam hyrë në çdo shtëpi të tyre fshatrave, pra. Nuk më ta përtypja dot që unë të shkoj me makinë luksoze dhe ata njerëzit të vuanin, pra të prisin të vinte asistenca. Po sot si vlerëson këta kryetar bashkish? Po tani, s'mund të them s'mund të flas as të parë kryetar s'ka ana politike, s'ka ana. Kanë kushtet më të mira se ne. Do riktheheshin komunat. Po. Do kandidoje sërish? Nëse do më kërkonte komuniteti, po do, edhe qoftë dhe forca politike do të kandidoj. Po vetë, e ke si ambicje? Tani s'kam pse të kem ambicje sepse unë edhe një vit dal në pension dhe kështu që kryetar, agronom, drejtor shkolle, mësues dhe sot e kësaj dite 6 dhe për pak del në pension pranë shkollës, pranë kalamajve të zonës. Sa
të futem pak e pjesa e profesionit të kameramanit. Sa çifte ke martuar, i mban mend? Si mund që të them ta shifrën eksakte jo, po shumë ka martuar. Shumë, po thuaj se në këtu të zonë një po se po dhe në tash që nga Rësheni dhe deri në jug të Shqipërisë. A ka pas nxënës nga këta që ti ke pas nxënës dhe ke qenë kameraman dasme që ke qenë mësues? Po, ka edhe prindit e nxënësve, po edhe nxënësit që unë kam kaluar pra këtu, apo dhe në Velçan, kam qenë pjesëtar i ceremonisë dhe i ditës më të gëzuar të tyre duke punuar me kamerë. Kamerës nuk do i ndahesh kurrë? Sa të mund, po. Pasandaj kur të më lënë fuqitë detyrimisht, do lirë çdo gjë. Në qoftë se ti do ishe kryetar komune sot, çfarë do bëje për këtë zonë? Ne jemi në një dilemë të tillë që në dilemën e braktisjes, sepse këtu ka pasur shumë njerëz dhe këta njerëz janë larguar. Dhe frika është se ata s'do se mund të kthehen, çfarë do gjë që duhet bëhet. Pasi ata kanë ndërtuar familjet e tyre atje, kanë punën e tyre. Unë kam djalin, për shembull, djali mas më vjen këtu, sepse s'ka që bën. Kupton? Nësa, si kërkesa, vërtet ne si vit na asfaltuar rruga këtu, po shumë shatra janë me rrugët për tokë fare, domethënë trok rrugët. Me gropa e me ujërat me gjitha me radhë. Problem është sistemimi, kanalizimi i ujërave të zeza. Problem kemi të bëjmë me sistemin e vaditjes. Qenë kanalet vadice dhe sot e këta dite ujë derdhe në lumë, shkon poshtë dhe parcelat nuk kanë ujë. Sa keq të vjen që është braktisur e gjithë kjo zonë? Po më vjen shumë keq, sepse unë kam përjetuar edhe periudhën e sistemit komunist, edhe periudhën e sistemit demokratik, dhe të ditëve sotme të kësaj braktisje që kjo është shkatërrimi më i madh që është bërë. Ky është faktor, është faj i klasave politike që kanë drejtuar këtë vend këtu. Asfaltimi nuk do të fillonte nga Prenjasi e të ngjishe lart, por të filluar që në mal të rikundajmë me Gramshin, dhe të ishte dalë në Prenjas. Nëse do ishin bërë këto gjëra, që atëherë nuk do kishte kjo braktisje, se shumë njerëz ikën si rezultati rrugëve, i mungesës së rrugëve, si rezultati i mungesës së ujit dhe i padrejtësisë në ato fshatra ku kishte ujë që disa vaditin dhe disa nuk kishin ujë për të pirë. Çfarë mesazhi do japësh politikës shqiptare? Politikës shqiptare këtë mesazh që pa fshat nuk ka qyteti. Dhe fshati do një ndihmë të fortë domethënë për të gjitha gjërat, që nga infrastruktura, uji i vaditjes dhe lehtësimi i domethënë politikat të vira në shërbim të komunitetit, domethënë një njeri që bën një ndërtim këtu. Shteti do ishte mirë që të paktën ta stimulonte edhe me gjysmën e çmimit që të mos bëshe ky largim. Jo më ata vinë sa fillon të bëjnë një diçka, sulen ata që punojnë të gjithë me radhë dhe me jo gjoba, jo s'të lejojmë, jo këte jo ande. Domethënë këte duhet bëjnë një liberalizim që le ta ndërtojë fshatari atë shtëpinë aty, dhe s'ka nevojë të bëj as letra, as për gjelevi t'ia bëj bashkia, apo t'ia bën tjetër. Kjo do ishte një ndihmë shumë e madhe që ata të ktheheshin këtu të bënë. Një mesazh për të gjithë të rinjt shqiptar kudo që janë, kush është mesazhi juaj? Mesazhi im që të rinjt parë se kanë shkuar ande dhe kanë ikur nga halli, nuk kanë ikur nga se donin ta braktisin këtë vend, se nuk ka njeri që të mohojë vendinje. Është që të rikthehen, të drejtohen në vendit të tyre, sepse guri i rënd peshon në vendin e vet. Dhe kështu që dëshira edhe jonë si prindër që kemi fëmijë është ata të kthehen pranë nesh. Dhe të punojnë bashkë. Për mua ishte një privilegj që bëra një intervistë kaq të bukur me ju dhe me një mesazh kaq të fortë për të rinjt shqiptar. Shumë faleminderit. Qofshi të nderuar. Respekte për ju. Miq të emisionit Për Tetra Ditës, me këtë intervistë kaq të bukur që zoti Fuad Fero dha dhe një mesazh tepër të fortë për të gjithë të rinjt shqiptar, unë ju uroj një fundjavë të mbarë dhe miru takofshim në emisionin e radhës.